Të zhdukur prigati një muaj familjarët e Koçoles dhe Sulovarit i bëjnë apel shtetit për të zbardhur fatin e tyre. Teksa nuk ka ende asnjë gjurmë nga dy 46 vjeçarë të zhdukur në Sarandë, Leonard Thodhori e Fatmir Sulovari, alias Fatmir Krasniqi. Familjarët e tyre protestuan para policisë së shtetit, pasi u mblodhën para drejtorisë së policisë së shtetit. Një përfaqësi e familjarëve të dy 46 vjeçarëve u takuan me drejtues të këtij institucioni, Gëzim Krasniqi. Ta përmendja se vëllai i tij nuk ka pasur asnjë konflikt. Ai kërkon vetëm trupat e dy të zhdukurve, dhe se me të zhdukurin tjetër Leonard Thodhori, i njohur si Koçolja, ishin të njohur, por jo miq. Na intereson se kush qysh tek, s'na intereson fare me gjësi. Pjesa tjetër na intereson vetëm trupat. Të gjejmë trupat, të gjejmë shtëpi dhe kaq. Ne shpresë, me fjalë, jemi në rrugë, po vazhdojmë hetimet gjithsesi. Tash s'më dha shumë shpjegime. Tash i shpresojmë. Ja kemi lëndur policisë shtetit, pak të nxjerrë trupat kaq. Leonardin e ka pasur thjesht të njohur. Unë vetë personalisht Leonardin nuk e kam njohur. Me fotot të zhdukurve, familjarët kërkojnë angazhimin e policisë për të zbuluar vendodhjen e dy 46 vjeçarëve. Për Panorama Televizion, një prej familjarëve tha se familjarët kërkojnë trupat për t'i bërë nderimet e fundit. Se këtu e kemi atë të drejtën tonë, këtu mund ta gjejmë. Mund ta japim një përgjigje këta si shtet? Si japim? Asnjë përgjigje. Po Edi Rama, jemi një përgjigje? Ha? Si thua ti? E gjen Edi Rama dhe po do e gjen. Po ta çojnë këmë shtetin komplet. Gjendet. Nuk ka dal asnjë lloj përgjigje nga shtetit. Asnjë lloj. Pse kot vim këtu ne? Kot vim kemi një shpresë nga shteti, po shteti s'po lviz asgjë, po rri pezu. I kanë ndërprer edhe kërkimet. Ç'a të bëjmë tani? Cilat janë kontaktet e fundit që keni? Kontaktet e fundit unë kam çuar, e kam përcjellur për fund, nuk ftoht. Shteti po të doje bën diçka. Po sill trupat pak në shtëpi, t'ja hedhim ne një dorë dhe. T'ja hedhim ne. Jo ai që ka vrarë. Ka mundësi, s'ka mundësi. Shteti di, atë shpresojnë tek tani. Inshallah bëj diçka modër. Ti lloj gjë e fara. Asgjë, kot e nikëm. Marrim masa shteti ose ti marrim masa të vetë. Tani hum nesër, hum. Të humbi unë nesër. Edhe mua s'do më gjej shteti. Duke mirëkuptuar interesin e medjave për informimin e publikut, organi i akuzës kërkon angazhimin e tyre për mos ekspozimin e informacionit të pa verifikuar dhe të pa nevojshëm, me qëllim që ky interes të mos prevalojë mbi interesin e hetimeve të ngjarjes, por as edhe mbi sigurinë publike.